teknokrati autokrat dhe varë lej në Europën e mbirë që dëshiron të ringjallet. Evropa nuk është shumë e përfaqësuesve të bashkimit evropian me rroga të majme, që përpunë me kote pjeshme kanë lobimin për agenda të vendeve, udhëheqësit të cilëve për të bërë të pranueshëm për BE-n, duhet që fillimisht ta degradojnë horizontin e saj politik, besueshmëri në raportet gjeopolitike dhe vlerat universale pa të cilat mbetet një organizatë e grupeve private të interesit, larg të qenit emër që e thret njerëzimin të imagjinojë vetveten në hap dhe pjekuri politike. Evropa dhe Bashkimi Evropian janë ide për një botë me njerëzim, kurse burokratët e tipit Varlhey janë vetëm emrat e ngushtimit të kësaj ideje, bote dhe njerëzimin në këmbime favoresh mes autokratësh që zhdukin politikën e popujve dhe ekspertëve instrumentalizues a politik që mendojnë se dija dhe vlerat e njerëzimit janë dy botë të ndryshme. Këti tipi teknokrati i duhet këtë diskrepancë, sepse vetëm në këtë mënyrë ai mund të zgjedh ishujt e mbyllur ku dija e tij mund të vendoset në shërbim të cilido autokrati që i ofron favore ose para, atij apo grupit të tij klanor të interesit. Teknokrati dhe autokrati, Varlhey dhe Vučići, janë martesa që emrin e botës, njerëzimit apo Evropës e shndrojnë në një lagje të çfarëdoshme të një provincë ballkanike, ku njeriu definohet aty për aty nëse kjo qenie përballmeje është spastrueshme etnikisht apo jo. Është lajm shumë i mirë që Komisioneri i Bashkimit Evropian për Zgjerimin, Oliver Varlhey, është duke u hetuar për afërsinë e tij me Putinin, Orbanin, Dodikun e Vučićin, për raportin e tij të rrem ku thuaj se Serbia ka bërë përparim sa i përket demokracisë. Më në fund po jepen shenja se Evropa po zgjohet, ajo do të bëhet politike, e t'i kthehet vlerave. Por, kësaj radhe, nëse do të ketë një rikthim të tillë, ai do të vijë jo përmes tezave teknokrate, kompromiseve skandaloze, tezave të tregut global si rregulluese dhe i çështjeve politike, por vetëm si destabilizim i rrëhapjes së politikës, ku Putinët, Dodikët dhe Vučićit as nuk konsiderohen palë kompromisi, e as subjekte përfitues të fondeve evropian dhe koncesioneve që ushqejnë dhe hapin gjithnjë më shumë oreksit ekspansioniste. Autokratët që kryejnë BE-n dhe teknokratët që vendosen në shërbim të agendave të tyre, qarkullojnë në lëkurët e Evropës midis plagës së saj dhe makiazhit bosh të stabilokracisë që instalon globalizmi ekonomik. Kjo sëmundje që rrëzon të flokët, shkakton të plagë në kokë të cilat lëshonin erë të keqe, bëri që të smurët të mbulonin plagët me paruke dhe për të mbuluar erën e keqe, paruken e pluhrosnin me një përbërës aromatikë. Për të rregullimit të imazhit, sëmundja përshkallëzohej nga mungesa e oksigjenit dhe moskurimit me ilaçe, të cilët aso kohë nuk ishin shpikur akoma. Sot, Putini është parukja e hequr me zor nga koka e Evropës kokrrjebur, dhe pam që sëmundja është bërë shkatruese. Nëse Evropa do mbyll derën autokratëve që duan ta rënojnë atë duke e bërë si vetja, atëherë teknokratët lobistë të tipit Varlhey do nisin të nxirren jashtë, ca duke u flakur, e të tjerë do i sulen vetë derës një orë më parë që të shpëtojnë kokën nga ndjekjet e mundshme penale. Evropa që nuk dialogon me autokrat, është ajo Evropë e vlerave dhe e horizontit politik që Varlhey i bën të panevojshëm, të padobishëm. Ata janë vetëm sekser të një Europe të mpirë, e cila po jep shenja se dëshiron ringjallje.